Ende shumë institucione, si në nivel qendror dhe atë lokal, vazhdojnë të rezistojnë që të implementojnë ligjin për gjuhën shqipe. Pikërisht muajin e ardhshëm do të publikohet edhe raporti më i ri për punën e agjencionit për zbatimin e gjuhës shqipe. Këtë e ka bërë të ditur drejtori këtij agjencioni Ylber Sela. Sipas tij, ligji për përdorimin e gjuhëve ka edhe suksese, por ka edhe stagnime. Pasi që ka institucione që kanë ecur punën mirë, kanë përparuar me zbatimin e ligjit, por ka institucione që kanë përparuar dhe më pas kanë shënuar regres. Aty ku janë drejtuesit shqiptar, normalisht që ka zhvillime, ka edhe drejtues shqiptar të cilët nuk kanë marrë shumë si prioritet. O, pjesa më e madhe po, dhe më thonë, ka ecë procesi përpara, ne hapa, sepse ne duhet ta dimë që ky është një proces që zgjas, sepse ka shumë elemente që ngërthejnë në vete, kurse pjesa më e madhe janë ku janë drejtuesit Maqedonas, dhe normalisht që aty ka mungesë të përkthyesve, këtë dikush ndoshta nuk ka pas edhe vullnet, ndoshta dhe njëri mund të ketë edhe stereotipe, por ne çdo ditë po dëgjojmë, dhe ka edhe ankesën nga qytetarëve, ka institucione të cilët për shembull nuk i kanë formularet në dy gjuhë, për shembull e keni spotratin e tregut, e keni për shembull të disa institucione tjera për shembull që qytetarët kanë kokën, që nuk i kanë dhe ne normalisht që si agjenci nuk rrim duar kryq, por dërgojmë letra sepse kjo është kompetenca jonë dhe u themi na lishoni ne sepse ne jemi përgjegjës për ato, tua përkthejmë, tua lektorojmë dhe ju duhet vetëm të shtypni dhe ti nxjerrni para sporteleve që qytetarët i kanë formularet në dy gjuhë. Nëse drejtuesi institucioni nuk e bën kët, atëherë inspektorati duhet të veprojë. Në rast se institucioni nuk vepron, atëherë duhet që inspektorati për zbatimin e gjuhës shqipe të delë në teren dhe të shqiptojë dënime. Lidhur me përdorimin e gjuhës shqipe në uniformat e policisë, ushtrisë dhe zjarfikësve, mbrojtjes për shpëtim, Sela thotë se ka realizuar takime dhe me kreun e dikasterit të policisë Oliver Spasovski, nga i cili ka marrë premtime se do të realizohet ky obligim. Po, unë kam pas takime me ministrin e punëve të mbrojtshme, më ka premtuar që do t'i bëj. Tani ligji është shumë i qartë. Edhe përgjigjet që erdhin nga Komisioni i Venedikut, më thanë nuk është problem që në uniformat e policisë, zjarfikse, në dogana, është më thanë, duhet bëhet. Dhe kjo tani në varet, ka edhe një vendim ka qeveria, të tash, duhet drejtuesi institucionit ta zbatoj. Nëse nuk e zbaton, ka inspektorat për atë punë. Uniformat në dy gjuhë do të jenë vetëm në ato territore ku shqiptarët janë mbi 20%.